lindo. Castro Zizo! Deschi, deschi, deschi. Castro, mirë se vje. Ne le ta bëjmë ne këtë punë, sepse... Mirë se vje. Mirë se vje. Mirë se vje. Sa i prek gjërat vjen poshtë ti. Sa tjerë i ngrihet lart mikrofoni, unë sa i prek bie. Po pse kjo ndodh gjithmonë me ty? Kam përdorur shumë mikrofonin njëtë. Ose stativi, ose çështje stativi. Na vjen një projekt shumë interesant. Sa do të bësh atje kërese, u habita kur dëgjova për këto gjëra futuriste që na sjell qytet. Një natë në veri të Manhattanit pata një vegim. Merr një vegim natë viti 2650. 2650? Po, vegimet ishin pa, po merrit kanë të kaluar ty shumë vite përpara. Ti ke sot për nesër, sot për 6 muaj, kështu që po lexojmë pak më vonë. Në atë moment Manush nuk është se përveç se ndjeva një dëshirë shumë të madhe për të përjetuar ato të ardhmen, në të njëjtën kohë pata edhe një lloj zhgënjimi shumë të madh sepse e ardhmja nuk duket nga më të mirat. Duke qenë edhe pa shpjeguar shumë qartë tani në orën 9 e diçka të kësaj të shtunë për të dhënë super pozicionin kuantik që në të njëjtin moment ka pafundësisht Manusha, pafundësisht Kastra në këtë, dua të them që sa nuk jemi shumë vonë, duhet të lëmë egon individuale. Ta vrasim, ta shkrim para si të jetë shumë vonë, jemi ende në skorje tona të ratës njërzore që kemi qeftë auto shkatrojnë vetëm. Stop! Qa vit ishte? 2650. Qa ndodhë me futbolin në 2650? Jam mutuar komplet më nështë. Nuk do jetë? Jam mutuar me Castro me këta që thanë. A, se ju është Lorenz Emini, për që nuk e të duhet. Falë. Falë. Lorenz Emini! Red Jupi, qa ndodhë në 2650 me futbolin? Jepi si dojtë futbolin atë vitë. Harari thot që mbas 20 vjetësh ne nuk e dim çfarë ndodhi. Do nuk ka pasur asnjë kohë në cilin ti nuk parashikon dot mbas 20 vjetësh se çfarë do ndodhi me gjërat në përgjithësi. Gjithmonë jo, futbolli në veçantë si ç'do duket futbolli. Po them mbas 20 vjetësh ti thu, mbas 20 vjetësh dim çfarë ndodh. Jo më në atë kohë. Shkoj edhe larg. Ti je më optimist se Redi nga natyra. Nuk e di, nuk besoj të mbetet një gjë manush, por Top Arena do ket besoj. Kosta, nga ty pres të vërtetën e 2650-s, do ket fitu sala atëre? Sala 99% do jetë muze mumje. Tani dëgjoj këtu. Por që un kam një pyetje serioze për ty Kosta, dëgjoj edhe ti që ti je çik kështu bashkë me Merin. Jo, Kosta, nuk kuptova se çfarë po thoshte Castro fare domethënë. Jo, Castro nuk kërsh nevojë ta kuptosh. Ti dëgjoj muzikën dhe pastaj qartësohet vetaj. Po Kosta, ditën e mitingut, është parë në miting. Po ka. Dhe pyetja ime është kjo. Ti nuk si ka mundësi se unë nga mitingu erdha. Si ka mundësi që ishe edhe këtu dhe atje njëkohësisht? Jo, unë isha te mitingu dhe pak minuta pas se me fillu emisioni, i ka nga atje erdha këtu. Atëre, kush ka sjell një foto të Kostës në miting, ka premio. Castro Zizo në Top Arena, ato. Meri Sheo! Ylli botës. Faleminderit, ju shëndetje. Meri, sot është bo... Si, e ke pashat filmin Gladiatori, ajo... Ajo zonja me shumë me atë veshje në romane. Ti duket vetja si Cezari këti, nuk e di. Po gjo, atere, Meri, aq bukur sa të përshkroj e i, meriton që të kapi në dorë dhe të bëj një rotullim aty ku je për të parë neve çka ke vesh sot. Ja, shime si është bo. Aj dorë. Rotullohem vetën. Po bje për dorën. Po ka drejt, Kosta, ka drejt. Ka drejt, o. Sot jetë të mamë një nga to. Zanat e lashtësisë që ka ardhur tek ne. Faleminderit. Kemi edhe një mikë që vjen 2650-s. Do. Ka. Kur Ronaldo fenomeni që thot tani që nuk shikoi futboll se është bërë bezdisëm dhe shikoi vetëm tenis, atëherë e di kuptoi vetë përgjigjen për 2650. Okej. Manush, ta prezantove këtë zotrin, kush është ky që po flet? Tani ky është Lorenz Emini. Se me vërtet pse ky loku sa? Po është shqyr zoti që kemi ngel njerëz normal unë eksimi, se njëri ngul lesh, tjetri zbar lesh, çfarë bën? Jemi me vërtet, na hajde. Tani Manush unë nuk ti je shumë më i kujdesshëm se kaq. Unë çdo Top Arena, çdo 2 vjet i kam lyer, kështu që edhe 2021 i kam lyer prapë. Është sikur edhe është përfundimi i Top Arenës. Okej, Lorenz Emini. Tani Manush jemi në një tjetër Top Arena spektakolare, më lejo ta them, në një Top Arena për të mos u humbur. 24 orë na ndaj nga finalja e madhe Spanjë-Angli. 15 gradësh në Berlin, kështu 15 gradë, u çaqef. Por besoj që Berlini do të jetë zjarr për të pritur këtë finalen e madhe me miq special. Kemi mikun ton special. Më ndimo pa. Ja, të ka tregu. Sustar Rova e ti. Por. A, por Sustar Rova. Dhe. Kemi. Dhe gjo. E di pse ka vlerë tenisi sot.
sepse pas nesër është dhe finale e madhe. Falë, jo nesër, nesër, dhe finale e madhe. Në të njëjtën orë gati. Alcaraz Djokovic. Kështu që dhe ti e pe atë batutën se treguam sot pasoj kur ai përshëndeti publikun atje në Angli që tha inshallah është një ditë e mirë për spanjollët përgjithësi që gjithë vërshëllyen apo jo. Po, e pastë. Si e shef këtë finalen e tenisit, se ka lidhje me futbollin ajo? Tani për Spanjën është double fitore nëse fiton dhe Alcarazi dhe Spanja, kështu që do bëni një fest veçantë diçka speciale. Po në futboll finalen e nesër si e shef Sulcrova? Unë jam me Anglinë, çinkonë Begamin. Tani me qen pragmatik fiton Spanja. Por që edhe Southgate-in pëlqen edhe pragmatik me që nuk kam idenë që Anglia e favorizohet nga pragmatizmi nesër. Gzim Sinemati, tre momentet, çfarë ka përshtypje në këtë European me që jemi pak në ditë finale sot, cilat ku ndalesh ti? Gjërat bujshme do të them. Gjërat bujshme të Europianit, Gzim Sinemati. Lotët e Ronaldos. Lotët e Ronaldos. Maska e Mbappes. Maska e Mbappes. Kapja e gjenitaleve nga Bellingami. Bellingami. Dhe flokët e Jeminit. Dhe flokët e Jeminit. Eci në çduarit special. Dyshe e parë që na vjen sot në Top Arena janë Julia Eliriani dhe Rene Refon. Julia Eliriani. Mirëmbroma të gjithëve, mirëmbroma edhe gjithë publikut që na ndjek nga ekrani. Me hile Manush. Si ke qenë një? Më kam qenë shifë e shkruaj. Të shof në farë. Që kur më ka ardhur jeta, jeta ime ka marrë dhe më shumë gjyra. Rena ti jeton në Amerikë, New York. New York, New York. Si është jetosh në New York? Po mirë, këndshëm. Çka ka të përbash këtë Tirana me New Yorkut, jam kurioz. Ose çka ka shumë të ndryshme në i gjë që të bine sytë? Të ndryshme mentaliteti, mm-hmm. I pari që këto paragjykimet janë shumë të theksuara, njërësit janë pak më të lirë për të shprehur atë mendimet i dhe të tyre, më kanë kapur dhe pak emocionet edhe nuk po shprehem do të mame, kuptoj. Tani jo, vaj, ma edhe këtë kuriozitet kisha. Priti shqetsohem, pak shqetsohem. Se unë, e kësha shënuar një minut. E kësha shënuar Rene Liriani tje, Rene Refo. Rene Refo, po. Refo, mirë thash që të... Po, Refo, po. Qa, mishë mbiemri i mbiemri babit. Babit. Baba i në kemi italian. A, Refo është italian. Mhm. Asa, po, edhe për italianët është që veçanë si mbiemër më duket, apo? Është nga Firenze, më origin. Refo, po. Kam përshtypjen që qëndron, nuk ka asnjë problem. E jemi shumë të kënaqur që kemi sot. Faleminderit. Ishte emocione dhe kemi punë me të dyja. Do përpiqem, do përpiqem. Për Hilen, doja të thosha unë. Për Hilen. Hilen që na bët. Se? Që gjithë burrat që janë pa taka i nxirrni këtej dhe neve na vini në maj të shkallëve me taka. Taka, taka. Jo. Është taka janë vlerësi. Faleminderit, faleminderit. Se kemi ardhur, vëmë se ka. Ça dyshe? Ke prapë shtuar, më duket. Tani, unë jam aj shumë emocionuar, sa që, imagino, i harrova emrin Arbrit. I harrojt emri Arbrit? Arbrit Sulstarova, do më thënë, nuk e di. Tani... Nuk e harrova. Jo, bi emri njo. Dhe i bi emri ndonë të të sigur, se emri së qërëndzika. Po, tani, vjen në studio, Antonella Berisha! Manush kishte munguar që është jam bitor. Pse emocionuar? Pse është emocionuar nësi jam bani sot jam kurios? Pse nuk më prezentuat me pseudonimin tim? Antonella, di pse jam emocionuar se janë këto ditët e fundit tani. Po. Dhe kur erdi Antonella më kujtoj dhe Top Arenën e parë fare. Që ishte plot që ishte emocione, plot... Por edhe Alesin tje vesh, se kam gju gjithë kusët e showbizit e spektakle vesh e nëmë të Antonella Berisha. Alesia ka stil gjithmonë, që që... Faleminderit. Antonella Berisha na ke munguar shumë. Si, edhe ju. Dhe nuk e di, po ti e kujton Top Arenën që ne ti bashkëpunoj me ne. E kujtoj. Ka të shkallët e famshme. Po. Që intervistoje njërë. Meritonit një studio më të mirë këtë vit. Valesi ka studio madhështore. Atër me ne ishte më e bukur. Ne, ti dhe paqik europiani ke ndjekë në Shqiprinë besoj. E kam parë, ndeshën isha në Itali. U zura i qik me italianët. Shisja mend me golin në 20 sekonda. Jo po fituam, nëse bëm golin më parë, kështu. Kosta,
të pash që po lëpjesh atje po bësh, sa të ka marrë madhi për Antonelën? Shumë, ja thash. E vërtet. Hajde bëj një përqafim, hajde bëj një përqafim si ka jetë. Sa rëvi tu prit shumë dashuri, manesh. Përqafoj, me bravë, s'kemi kohë. Me Antonelën jemi shumë mish, që bëj. Pa, që ta, ka kërëri akoma? Kur u pa më herën e parë, nisëm mrapsht me hanë... Pse? Që s'kutohet që më bërtite... Atere stop, momenti... Unë e kam dashurin me dhunë pak në fillim, pas ta jam shumë e hanë përshë. Prit jo, prit se herë, jemi herët për të gjërë. Ashtë herët. Presin dhe qikë se ora është 90 dhe nëna i si dhe vetëm verë dhe uorqës që i pelenojnë, por... Ndërko, ka ardhur foto e kërkuar! O, po... Tifozi misterios e ka nisur, ja ku është Kosta! Kam pas... Kosta në mitingun e PD-s. Ua, Kosta që është shikimi. Kam qënë... Kam qënë... Një terrifikur. Në fakt, bakës, dë gjë këtu, të lutem, i lirë, ma nëzirë Kostën, ajë sa është gjithë ekranin ba, vetëm Kostën. Jo, jo me neve, qitë e veç këtu. Zbaloje Kostën. Kosta, po pëse i mërzitur e të qështë shetit? Kam qënë, po të aveshe, kam qënë parë se marë në misim. Ure, po shemi të tyrë bodyguard të shetit? Kam qënë i përqëndruar. Qa, kush? Edhe... Kush po flisë në atë moment? Ka qënë moment kër po flisë të Berisha. Qa po thoshtë e në këfjalli? Edhe ishe i përqëndrum duke në gju. Ore, po ti mos kërë në i bombës, mëse mos vinë të arrestojnë këtu, mëse po tërpro. Oda të ratësu. O, zot, tja që mbajmë në gjirin tonë. Kosta Demokrati, Antonela Berisha, Antonela, reato. Dhe, jemi ditë speciale. Rene, t'i kënë emocionet? Pak, po ikin, rrugës janë rrugës. Si ndihesh në këta ambientin shqiptar? Si në sheftin e shqiptarve? Si që më takon, ndihem. Që do të thot? Që do të që besoj se këtu e kam vëndin. Ja. Po, po. Super dhe ishe t'ishe këtu ti. Këtu jam, këtu do jem. Po, po ma dha truri. Po, të shohë. Qa do të bëmim ne që të mbanim ty këtu gjithmonë? Kur them ne, nuk e kam ne si televizion, po. Qa realitetit do dojë ti t'kishe këtu që t'ishe i përshtatëshëm për ty? Tani unë gjitha ëndrat e mija nuk do t'i nëzirë në për televizion, se... Po një, në nëzirë një ëndër që këtë. Po unë sotët mirë, do si dhe unë mirë. Në gjohë, ne do si dhe me zemër në dorë me ty. Edhe unë gjithashtu. Dhe të dua majtë shumë që t'kemi këtu se që dhe sot jemi t'lomë të. Falim dhe... Qa mund bëjeti këtu? Film, artë, se shofë shumë këshumë? I bëjë këshu në momente krizash, gjej inspirim edhe bëjë tatuajshë. Qa lojë tatuajshë bërë më shumë? Kam të ndryshë, mama nush. Gjethë, qa është e këtu? Nuk është gjethë, jo, nuk i kam ajë shtëmbla, fatkërësisht. Si janë ajë shtëmbla? Se ta krizash, jo këzimi. Qa gocë është ka lizet. Ajde se në tregojë gjera gjatë në brëmis. Këthemi në futbol, në Alessia Bamin, e cila është tifozë që mëndurë anglisë nesër. Rivalitet i quditëshëm futbolistik Redi Jupi, sepse skuadre që nuk janë ndeshur shumë e njëra tjetërën, s'kanë në revanqet frikshme për të marë. Me isë Spanjolë, sot e ludonin për një ndeshje ku janë bërë një padrejtësi Spanjës në këto arbitrimet e atërshme kur s'ka pas varë, por në përgjithsi kanë shkuar i të mirë të dy kontaret, nuk kanë një revanq për të marë, përveç faktit që Anglisë i mungon ajo shkreta për 60 vitesh. Qa finale presim nesër, Redi Jupi? Nuk kanë një rekord përbaldjes në aspektin e ekipeve kombëtare, por ama kanë përbaldjes në nivej klubesh. Janë klubet spanjolë dhe angdezi që po ndajnë Champions Ligat në këto sezonet e fundit, ku është ngritur ndjeshëm Premier Liga, me skuadra shumë forte që ka bërë, po edhe stabilizimi i skuadra Real Madridit apo Barcelona, po si të mos Real Madridit në Champions Ligë, shu që nuk është se ata janë të pa njërë me një e tjetë, janë përbalur në një nivel tjetë, nuk është se ndryshon shumë, në nivele shumë të nësishme ka luetur dhe atjetë, të bësh finale që me stiga, po gjithë finale, po nivele tila, nuk është se ndryshon shumë nga kjo, gjithës si. Janë në rangë redo dy kampionatet dhe të mira në qërkullim në botë? Anglesë dhe Spanjoli si kampionate flasë në këta aspekta po? Unë mendoj që Reali dhe Barcelona hynë të ato 5, 6 apo 7 skuadrat më të mira të Europës, në cilat disa nga këto janë angdeze. Kështu që do të në ka një disnivel të Real Barcelonës dhe skuadrat tjera të Spanjolle, që se Premier Liga ka një njësim ose një mesatarizim vlerash në rritje, dhe janë motor, disa skuadrat të rëndësishme ati që e kam bërë të gjithë, përveç motorit ekonomik, sepse a ishë më rëndësishme. Vjo më nëshë, për mendimin tim, Anglia ka ardhur në kreshendo në këtë kampenat. Në ndeshje e fundit që bëri me Hollandën, ishe një ndeshje mirë. Po kam përshtymi që nuk dhe i mjaftoja e performansë në ndaj Spanjës.
I duhet diçka më shumë. I duhet diçka më tepër se mos se më kujtuat ajo e Rabios tani. Që tha për Jamal, do që për të fituar, për të kaluar neve do të bëj diçka më tepër. E njëjta gjë duhet të ti ndodhet anglis nesër. Luajti mirë ndeshjen e fundit, jo mirë ndeshjet e para. Ka ardhur një stabilizim dhe ka krijuar disa bindje trajneri dhe ekipi vet, po përballë nesër ka skuadër më të fortë të këtij turneu. Ok. Minuti i Eminit që në nisje, Emin si e parashikon finalen e nesërm? 27 takime që kanë nga arbitri dhe me arbitrin që ose. Meqëthe përballit e këtyre kanë 27 takime në total, dhe është favorit Anglia me 14 fitore, ka 10 Spanja, 3 barazime, kështu që në këtë aspekt është favorizuar Anglia nga historia. Pastaj titujt janë tjetër histori. Për arbitrin e folëm edhe këto dy ditë. Manush është, madje sot kishte dhënë edhe intervistë arbitri, që as vetë ai nuk e priste, madje kur e takova thoshte shefin e UEFA-s Rosetin, dhe më tha që ai e gati, ula kokën dhe nuk po e besoja atë që donte të më thoshte. Dhe kjo surprizë, se ka qenë surprizë edhe në mediat evropiane. Them një ndoshta favorizohet pak Anglia me arbitrimin e këtij e francezit. Sepse është një stil arbitri po e pe edhe me Kroaci i Shqipëri që e pam edhe ndeshjet që ka arbitruar që e lejon lojën më tepër se sa ç'duhet të fort. Do ndikon, domethënë favorizon. Po i lutem me shkelma spanjollëve se duan ata. Pikrisht pra, këtu se mendon që do të shoh futbolli që do lejohet të shkelmë. Këto arbitrimi që ka ky sepse të gjithë arbitrat kanë një, shiko, të gjithë arbitrat kanë një nivel arbitrimi të caktuar, një stil arbitrimi dhe ky stil që ka ky francezi. Se këta çe kanë bëj, këta kanë se shohin si krosë, shohin që po i gjujtë i shkelmë atyre trëmbë, edhe mos fillojnë kështu që fillim ata. Po e çon logjikën tek rreti katror, është teori konspirative kjo arbitrit. Sepse di se thuaj në një vend, thuaj që arbitri thoshte që i hoqi golin Gjermanis me Spanjën, ishte anglez, Taylori. Arbitri që i dha penaltin, anglis me Hollandën, ishte Gjerman. Gjerman. Tani francez. Tani anglez dhe Gjerman. Gjerman tani. Tashti ka arë francezit. Neve që shiojmë futbolin francez, Manush, që kemi qenë ashtu, kemi një lojnë ngushtimin finale, duhet me qenë me arbitrin. Castro. Unë do të thoja këtë që nuk varet, a i thot Lenci nga natyra e asaj. Unë do të thoja që ka një logjik. Ata kanë bërë 6 fitore. Presin 7 dhe thyn rekordin e evropianëve. Asnjë ekip nuk ka arritur 7 fitore. Fitoria më e madhe se këto statistikave është mënyra si kanë luajtur. Dhe Anglisë për të mundur Spanjën duhet i marrë shtopin, zotrim në lojës. Në Spanjë u shoh një gjë që pavarësisht rezultatit ka një opinion. Pret lloj ndryshe ti Manush ti që shihon atë futbollin. Jo, diskutohet po. Luan kush Anglia ka luajtur ndryshe çdo ndeshje. Shoh një kompaktësi të tillë në Spanjë që çfarë do të ndodhi, flitet për rinovim të trajnerit deri për botrorin tjetër. Pra, ata deri me këtë janë të kënaqur. Boll që bëri kaq ndeshje njësoj deri te finalja. Edhe sikur të humbi finalen, ata do jenë dram për Spanjën me çka kuptoi në shtyp sot. Pra, në një farë mënyrë ata me lojën që treguan dhe me këto fitore, sepse mos haro, Karraf, Italinë, Gjermaninë, Francën, që s'është gjë e pakët. Imagjino me Rafa dhe Anglinë shkon ballar. Po dhe posa Rafa nuk është në gjë. Si Castro dhe Saro. Fal Castro. E di se Spanja tani si puna jon që kur vetëm në Evropian tham, ne fituam Evropianin. Erëm deri këtu. Edhe Spanja mbas 6 nesër thotë ne kemi fituar Evropianin me mënyrën si kemi luajtur. E pra, pasi i Rafi një 4. Çuna për finalen Castro, të lutem. Jepi arbitrin. Ajde, Sulcerova. Unë do thoja për Spanjën pse është favorite. Pse? Po, se De La Fuente ka qenë 117 me Spanjën, unë 21 në një fëmijë dhe unë mendoj që duhet ndjeki dhe Shqipëria le të themi një lloj. Sa lloj ndeshje tenistike do ishte kjo me atë me gjuhën tuaj, do ishte një nga ato me sa sete. Djokovic Alcaraz. Pak a shumë. Do të jo, po me 5 sete me break me point. 7 sete do ishte. Unë mendoj që do ketë gola shumë. Dhe unë jam underdogun me Anglinë gjithmonë. Jo. Po. Edhe unë kështu mendoj që do ketë shumë gola, por kude nga krahu tjetër mendoj... Kude shofesh? Se kam i të në shpi, besoj. A. Ose në studio, se jam në prak të hënën, pra duhet vini gjithë të reja për të parë simfoninë në vjera. Të hënën pra, që orë është ajo? Të hënën në orën 21, në orën 9 darkës gjithë aty të reja, në qëndër tjarnës. Yes. Po, super. U mendoj që 3-1 fiton ose 3-0 fiton Spanja. Për vetë faktin për të vazhduar pak atë çështjen e parashikimit apo ta lidh me simfoninë, në të gjithë evolucionin ose nëse do të bëjmë analizë si ka qenë futbolli para 100 vjetësh, ka qenë kushtimisht i lidhur me ditën e një individi normal. Pra, në ditën 5-6 ditë javës punoni dhe ditën diel shkonin në stadium për të heqë
Ndërkohë që mendoj që nuk është e largët dita, jo më larg se 5 ditë apo 60 vjet shumica futbollistëve ose ndeshjet do të luhen me VR ose me mjete të ndryshme digjitale duke jetuar në një realitet digjital nga shtëpia. Pra mund të kesh gjithë futbollistët që ka ata hapësirën e vet, i veshur me kokorë, lozin shtëpi dhe jo të gjithë njerëzit do të shkojnë më në stadion për të mbledhur edhe akumuluar gjithë ato energji që shpeshherë përveç ato energjive të pasionante që ka një tifoz, shkojnë edhe në energji të gabuara. Në rastin konkret, duke qenë se vetë spanjollët kanë parë, vetë anglezët, po përgjithsisht individi, miti i të qenurit në siguri më të madhe apo të qenurit më patriot, kur dikur ekipet e kanë bërë për sens patriotik kanë luftuar deri në fund, situatën e kemi shumë më chill. Ata janë shumë të relaksuar, të gjithë si do të shkojnë nesër, nuk e çajnë kokën dhe gjithë kjo gjë do të akumulojë dhe ka futur në Egjipt energjisë që do të shkojnë në avantazh të Spanjës, duke qenë se karakterialisht nuk e çajnë shumë kokën edhe në atë natyrën e tyre gjenetike, do besoj se do fitojnë. Kam edhe një, e kam shnuar në fakt, kam edhe një arsye tjetër. Po. Si ka ky çer, ky 6-17 vjeçari që po bënamin? Jamal. Po. Shoku i ngushtë i Duncan i çunit tim të madh, që ka jetuar në Mataro në një dhe ka lozur në dy ekipe të ndryshme atje. Ka shokë të ngushtë këtë tipin, i cili ka qenë vjen pikërisht nga një Rocafonda, nga ilaçe Mataro. Jo, yes, edhe këtë për herë të parë, domthonë, ose një ndër herët e para që fut çuni mik i them, "Gjo, duhet ta takojmë atë për kështu gjë." Do të çuni për atë. E ka taku çuni edhe po? Më duket se ka takuar, kështu që do bëja skuptosh e ka takuar, po më duket se jo. Por ka shok shok të vetë ngushtë, është në një ditë. Kjo është e pamjet ku jam këtu me Alesia. Ja Diçindja e Jamal, sot mbush 17 vjeç. Muy contento de por ser amigo Pérez aquí, de llegar hasta la final con todos vosotros. ¡Qué gato, hombre! Que le regalo que van a ganar. ¡Yo usted! Nuk dua si dhurat, po dua fitore në kave. Po që të moshka? Sa është kontet me don 18 vjeç në tetor. Po, qumje? Se janë është në u 19, kalos në u 17 në atë kohë, vjet edhe. Po tani ku është, ku luan? Unë nuk doja të flisja, por është në provë në një ekipe më të mëdha që është këtu. Te Partizani, apo më çfarë problemi ka shumë më shumë. Ora po të mirë. Jo, prit, se nuk doja të thoja, jemi tonë kasi. Nuk doja ta thoja sepse i ka kaluar të gjithë testet dhe po pret një përgjigje, kështu që bën vaki edhe. Zizo me zi, sulmu çfarë është? Zizo është Rahmet Pasma çoku i Manush. Ore si e ka çuni emrin? Çuni ka emrin Duncan Beka. Zizu është maçoku im, nëse ti nuk e di dhe prandaj është pseudonimi. Po ne shemë jeta është një surprizë ama nuk. Na shkatrohet. Ti me këtë model flowers tani zdiçka ku të përqendrojmë këtë. Meri më pëlqen shumë për ta vazhduar pak atë të fustanit. Unë nuk e di kush e ka dizenjuar. Kush e ka zhveshur Meri, po për ta veshur e kanë veshur unë sot. Më shikon mua Castro. Çka do thotë kjo? Veshur s'ke shans, Zano. Prandaj dhe Meri do të Për kuriozitet, thjesht më mbërtheu zinxhirin sepse normalisht këto fustanet janë shumë komode, por duan një lloj sforco për tu. Edhe unë vesha sot në top edhe ishte Castro që më mbërtheu zinxhirin. Ai po paska drejt, ai ta paska ngrit zinxhirin. Ai ngrit zinxhirin. Po mirë, paska drejt tani. Po prandaj është bërë. Po prandaj është bërë. Ku ndodhi kjo skem? Ku ndodhi kjo skem? Te krimi, te krimi ndodhi kjo. Te krimi. Manush, pra ndaj është bërë eufori, Castro ka marrë energji për vitin 2650, se më mori ma të pozitiv. Julia, si e parashikojmë finalen e nesër, me kush është skuadra favorite po, së në këtë finale me dis Turqis dhe Suedis, Këta po kjo Jo po për shaka Shiko, unë nuk e di Nuk po parashikoj asgjë Unë do të desha Të them të vërtet Do të desha të fiton të Anglia me qënë se është shteti ku ka lindur futbolli edhe do të më pëlqente që Anglia të pak të një herë të fiton të një gjë ka ishtë masa që është Europiani se radhën e kanë edhe herën tjetër shpresojmë botrorin me gjithë se unë bëj tifo për skuadrat të tjera por në këtë dyshe do preferoj Anglin për këpën tifo që fëse mund të thush tani, dikur kam bërë tifo për Brazilin kër isha e vogël pastaj urita dhe duke jetuar në Itali bëja për italianët, po sigurisht dhe për Brazilin. Duke qënë që komtarja jo më po arin suksese, normal që do bëjt tifo për komtaren, kështu që... Brazilin i ke që këshu tradit familjare, fletë se babit, do shta kërë Babi ka që në Hollandën, jo. Që ditrisht, po. A, keni pas shumë shpi atëre? Unë nuk jam në një shumë e flakë pas futbolit, për mua të fitoj kush dojë. Por e ne si ka lirë në futbolin?
Unë zero, unë në vetëmja lidhje që kam, është që kur punoja në Amerikë, shikonin futbol edhe unë bëja bakshishe më shumë. Ky ishte i vetëmi profit që unë shikoja nga futbolli, po. A ti si e që në qyjnë soccer, ta bëjo? Soccer, po. Soccer. Mm-hmm. Po janë këto ekipe tani, Miami, ka New York, ka ekipe të forta futbolli? Së kam, nuk e kam kokrën e ides, nuk kam farë, domethënë nuk më influencon fare jetën time. Kush është nesër në finale, Rene? Po dëgjova ty që te Anglia. Me kë? Nuk e di. Ja skaje, skaje ti na duhet siç. Po tani që kulun Messi me këto ML, si quhet skuadra Messi? Inter Miami. Miami. Inter Miami. Ka shtojnë bakshishet Inter Miami. Shkojmë, shtojmë bakshishet aty këtu apo? Po. Sa ti? Po, pim birra ata. Mirë bëj. Si gjithë në fakt Miami, edhe ulta shore çare duan këta isha për të hapur parë, i para dy javë që janë Miami edhe Messi ishte një gjysë perëndie për gjithë popullatën hispanike që ndodhej aty. Ja të futbolli për ta plotësuar edhe un pak me qëllim të dy nga New Yorku. Por kjo ka një zhvillim, mos harrojmë që vetëm në 10 milje larg nga New Yorku kemi akademinë, një ndër akademinë më të mira që ka Agolli, Hans Agolli, që në po, është aty ka skuadër. A ka akademinë në New York? Yes, ka. Wait, Agolli ka. Na e pësulemë, po që në Amerikë, si ishë në Amerikë? Është, Agolli është një Jersey në pak, po shumë do shumë afer. Ti ku ishë në Amerikë? Ku ishe në Amerikë ti? Unë isha dhe New York dhe Miami, praktikisht gjysmën e vitit e jetoja ndej, ma nush, edhe jam në mes një projekti shumë herë më të madhë, se sa kjo që kam të thënë në ndej. Do dhe në 2600 këtu, kështë ati kështë të këtë i shkuar ato? Ua keq më vjen, po 2600 në apret gati 210 pas luftës 6 botërore. Në apret online. Po kush ishte president 2600? Po le tani ti mos e ngatë. Ata isha duke thënë që kaput 2600 nëse kemi nëse kemi këtë. E shoh ndryshe vetëm unë merri apo të gjithë ju e shihni me nur tjetër, me një diçka, me një radiacion të bukur. E shoh vetëm unë apo të gjithë bashkë? Unë sot me Kastron po diskutojmë ai për 2600, unë për 2026, domethënë. Por Antonela është e bukur si gjithmonë natyrisht. Vetëm na po shenjë, nuk e dim tash. Unë jam binjakët, mirë. E, ja, e shëf? Qa kanë këtë binjakët? Më dilë në tim. Po është në vit me fatë dhe binjakët gjithmonë e kanë vëndin në televizion. Qa dhe fati? Fatë në dashuri, fatë në... Tashi. Në profesion, fatë në... Qfar? Ku ka fatë të njëla në dashuri, rëf burat. Do të të shkani, ka po ma mërë. Kosta, atë shumë i rehi, po atë shumë vin, nuk e dipë. Si meritem që edhe në dashuri do këtë fatë, ma se hapë në e lokumë se... Ka në i gjithë bukurë, Antonella? Presim në i lajnë të mirë nga ty? Ma në shdërsohemi plus një. Eshe? Jo, frit. Ha. Qa kuptove? Dërsohemi plus një, atë që të di. Qa? Dërsohemi, kur thonë një dërsohemi, qa kuptoni ju? Po për qa të shtohemi? Jo, dërsohemi, do hapi një atelje plus një atelje tjetër. O, urime dhe bateleze dhe kjovë në. Tani, Antonella, qërë këndë para 4 vite se kemi qëtë në këndë? Këndin, Antonellës, këndin. Ti është pike këtë këndin, tani është bërë këndet nga këndet më të famshme. Se janë droni këndit tim emrin çdo ditë. Se një zemër? Kam shumë anketë. Jo, njerë këndi, njerë. Po, meritoni shumë. U, ke po batuta dhe me këtë bashkëpunëtor. Me meritonin, ndërko. Kjo është Clarissa Cena që ka dalë nga Shizon Topi parë. E banë bënë meritonin që ta kam sjellë për herë parë. Meritonin në studion tonë e ke sjellë ti e para, edhe mm-hmm. Pse do të sjellë një çun simpatik nga Prishtina, Manush. Ur thash, po kush është ky se nuk e njohim, kisha hallin e audiencës, nuk do të zgjënjej. Jam shumë larg pamëse, e shikon? Patjetër, patjetër. E sot unë na mori Lisa. Edhe ai rinë bicikletë me ty, po tani është shumë jonë në gjithë aspektet. Jo, ishim thjesht në marrëdhënie shoqërore. Si ke parë meritonin Big Brother Antonella dhe në ditë edhe me Ilnisën? Mu më duken shumë çifti bukur dhe më vjen mirë që e kanë zgjatur edhe lidhje. Më pëlqejnë, janë çift inovativ, jo çift klishe që kemi gjithmonë. Si janë nice. E takon a gola e pjetë? Jo, nuk kemi takuar, e kam bështetur kur ishte Big Brother, mm. Lisa, e kam veshur disa herë. Më pëlqejnë. Se janë këto që të mërë tani telefon që do... Jo, jo. Që do thot Ilnisa, mërë jërë telefon. Okej, okay, jemi gati për gol në jetës. Jemi gati për gol. Bëni gol në moment të fundit me kompanin Kontakt, sepse për vetëm 37.000 euro mund të bësh me shtëpi të kompleksi më i përfolur i momentit. Ma në kalem 21, kështu që duhet nxitone, sepse janë njësit e fundit dhe kontaktojnë në rrjetet e tyre sociale dhe në numrin e telefonit. Me Kontakt, gjithçka është e zgjidhur, patjetër. Ishte gjithka për pjesë e parë, dashur miq, vazhdoni që ndroni me ne, se pjesë e dytë, Red Jupi, Lorenzo Emini, Gjizin e Mati dhe miq tanë do bëjnë një 1x2 Angli-Spanjë duke marë elementët tek e tek, që ndroni me ne.
Pjesa 2 dashur miq Club Arena vin me një surprizë për ju. Sepse janë dy miq special. Sa janë edhe në treg një ka këngët më të momentit. Bëhet fjalë për Visjanu Kcena edhe Akili. Aqa quna shjeni. Përshëndetje gjithë dhe panelit, përshëndetje. Castro Zizën, zemra ime si e. Qa bërë? Mirë që gjithëm. E sa bukë e ka këto, e? Manur shjetë. Kujemë, kujemë. Ja, është nasi që vi për herë të parë këtu. Po shifsha sot ishte vënd 5 duket tek ajo tek Top Awards. Top Awards dhe më pëlqeu shumë. Është edhe ne u habitëm. Edhe gjetja është interesante. Është lezetshme dhe kemi bë, jemi munduar të bëjmë klip lezetshëm, funny. Edhe mendoj se ja ka arritur qëllimin. Do të thonë shikojmë moderne me një klip tradicional. Po. Me veshje tradicionale, po ideja është thjesht dhe pak ironike, domethënë ka pra ka gjëre, ka ironi që kanë ardhur nga Mali, ndërkohë janë me rroba firmato Porsche, këtu me xhubleta. Tani jemi të lumtur që ndani këtë moment me ne. Me shumë gati për të dëgjuar. Hiti Mercedes mos gaboj? Benz. Pa Mercedes, pa. Vetëm Benz. Vetëm Benz, vetëm Benz. Ja ku jemi. Se ato që Alesa tu dhe vendimon ti Visjan. Ato që kërkojnë këtë dhoj makinet ja. Nga dina semrin, din vetëm Benz. Shë që ishtë ironia kongës. Në verë, në për lokalet e kemi gjithë andesë, ne zdim që andosë, s'kemi gjithë shime du dhe ka filluar. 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 Neri, më elektrizove! Spektakl! Ja, të ishte e ata, ha? Bo, bo! Rene, si do duke qunat? Yje, yje! Wow! Yje, yje! Yje, yje! Falenderit! Më pak! Ben, s'kredje në të... Po, ta një zbëjmë të grafi? Ej, super kjo përqen, përqen kjo super grafi. O, Manush, e disaj bukra është se, kur kam shkuar në Amerikë, po edhe në mund e tira, po në Amerikë tani po më kujtojt, kur u thosha në fillim atyre Benz, ishin kështu like, çfarë është? Sepse nuk e përdojnë fare fjallën Benz, tonë Mercedes. Aha, kuptohet. Dhe Benz nuk e kuptojnë se për çfarë jetë duke folur. Shu që... Ja, vërtetës. Për, ata... Kur ta përktheni, mos haroni që ta shkruani Mercedes. Ishte super, hej, jeri prej kuvoqë. Tani, ti do rishu qik me në. Po, me shumë vërsi. Ti, më thotë që ketë angazhime, shu që... Me të ardhë rogitje, për si të visjarin për takimet e të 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 Ja ku jemi. Zika, ale ku zi. Kur bënda i Benz, Benz, Alesia, Benz, Benz, e kjo ka Benz për vete. Sa John Benz, kjo Benz, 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 Benz. Me të gjorë të qërë. Lëri të ma bete ti. Lëri të ma bete. Jo, ti ke bicikletë. Bicikletë, shqyqyrë që e kam. Tani. Hajde. Klasin pak për futbol. Sarantishmja është lodhja të këto dy skuadra. Mbas lodhjes, çfarë na duhet, Manush? Pushimet dhe kushta i mundson vetëm Oto Bank Albania, sepse ofron kredi konsumatore me normat më të mira të interesit, vetëm 7% për 3 vitet e para. Kështu që Oto Bank Albania ti ke lindur për gjërat më dha, mos harro. Kemi edhe gjë tjetër. Se Ronaldo vdes kur tu thi, kur ti thua ishte kronika. Bëj edhe kronika. Jo, ishte kronika. Ah, ishte kronika. Lodhja bën të vetëm, por Redi Jupi tani do vëm për balë dy formacionet të Anglisë dhe të Spanjës, do i marim emra tek e tek, formacionet e mundës për nesër, dhe ti do më bësh një situat 1x2 si që vjesh dikur në përbaste. Simon Pickford, 1x apo 2, që do të Redi Jupi? Simon. Do me thënë 1 për Spanjë. Simon. Që përse marim Spanjë, Anglinë deshje. Po. Atere, Carvajal, Walker. Jo, Carvajal nuk e për, nuk e është një problem që ta përplasësh me Walker. Gjithsesi këtu po vë. Trippier, Carvajal, Trippier. Carvajal, Trippier, Carvajal. Ke Walker është tamam, sa i është i kraut të Carvajal. Po pra, po luajnë me tre, ata luajnë si qendër e djathta, ai luani djathtë aty, po po marr. Atëre shiftu. Dhe jo po marr Walker, po marr Walker. Okej. Atëre Carvajal, Walker. Po. 2. Se Walker apo X, çfarë? Walker, Walker. 2. Bukur. Lenormand, Stones. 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 Laporte, Gui. Laporte. Laporte. Gui e ka e shqiptim. Nuk lunë Trippier, lunë në kë show, po hajtë, qënë se ka po marrë në shumeve. Kukureja me show. Kukureja. Zbresim në mes fush. Kukureja, Kukureja Trippier. Kukureja Trippier, pra. Po. Kukureja Trippier. Në mes fush,
të... Rodri me... Ruiz. Rodri dhe Ruiz po marrë të dy, edhe Rodri dhe Ruiz, të dy spanjollët, në sfush. Rodri? Më mirë... Në... Rodri se kush, se Rajs? Rodri se Rajs dhe Ruiz se Maino. Maino më përqenë shumë, më përqenë shumë, por në këtë Europian, këta dhe dy janë shfaqir më shumë. Olmo me këdo krasoj ke, ke skuadra angleze? Kush Olmo? Olmo. Olmo me Bellingham për plasët. Olmo Bellingham, më mirë Bellingham. Po, Bellingham, po. Morata Kane. Dhe Jamal me Foden. Jamal me Foden. Foden. Dhe Williams Saka me kë? Saka me William, Saka. Saka është më mirë se William. Po, individualisht po? Po. Kurse Morata me Kane, me Kane, a nove nga? Harry Kane, Harry Kane. Pra, dhe jo. Jo, mi mirë. Ej, tani jo, në rregull, jemi shumë në rregull me këtë. Kjo na intereson sepse nga kjo statistik, sipas asaj që bëre ti, anon pesha nga Anglia. Por jo të bëj një seri të vogël. Lutem. Sepse jo gjithmonë në futboll, mbledhja e vlerave specifike të çdo individi bën atë shumën e, do të thënë, e ekipit më të mirë. Këta këte individualisht dihet ajo, edhe përpara europianit, e tham dhe dje kemi thënë shpesh. Përpara europianit Anglia, Anglia që ekipi më i kotuar nga të gjithë. Pikërisht për këtë, për blenë lojtarëve që ka brenda. Individualisht lojtarët e Anglisë janë shumë më lartë se lojtarët e gjithë të tjerëve. Me Francën mund të ketë një përballje të vogël, do të thonë mund të ketë një duel të lehtë, do të thonë për të parë kush është lojtari më të mirë individualisht të Francës ose të Anglisë. Po Anglia në këtë përballje që bëm ne, nuk ka garm asnjëri, fiton me të gjithë. Pra, po, ama, si ka që, ajo që provojnë ata, s'ka se si një skuadër që ka individualisht lojtarët kaq të mirë. Pse ata në grup u bë kanë më të qisë të tjerët? Po patjetër, mos e harro, është loja në grup, është impenjimi që ata kanë. Fabian Ruiz që punon ndeshjes, bashkëpunimi që kanë me njëri tjetrin, dëshira për të fituar, forma fizike e këtij momenti tani, në të cilën po luajnë ata. Janë shumë elementë. Ne në këtë moment krahasimin po e bëjmë në këtë moment. Po pra, në këtë moment po e bëjmë. Edhe më fal tani. Po marr një gjë. Niko Williams, duket një lojtar. Po dy sojm duken. Marru. Ken, po tani nuk krahason Ken me Moraton tani, mos e bëj këtë krahasim. Jo, thotë dy mbaruar. Ken është më shumë se botë. Dëgjoj, diku jam unë i dyzuar. Un jam i dyzuar, Ken dhe Morata s'kan krahasim fare. Po. Kurse Foden me Jamal dhe Saka me Niko Williams, këtu ka diskutim shumë të madh. Por ama, deri përpara këtij europiani, do nuk mund të krahasohet Foden me këtë Jamal. Aq më tepër Saka me Williams. Saka është ansori i Arsenalit, një nga ekipet më të mira në botë, që është në vend të dytë me shumë pak larg City-t e tjerë etj. Mos flas për të gjithë historinë e Sakas. Okej. Okay. Ndërkohë që William është lojtari që u shfaq në këtë europian. Na falin që nuk e njihnim për kaq i mirë sa ishte. Unë mendoj që është një lojtar që do e shikojmë dhe shumë gjatë akoma se ka cilësi të jashtëzakonshme, e vlerësoj shumë më shumë se disa të tjerë aty, domethënë. Por nëse do të marrësh krahasimin direkt, jo çfarë? Vendos për tjetrin. Kjo vlen dhe kjo ne intereson. Kemi në linje. Pyetja ishte krahasimin në evropian, a? Jo, në gjendje që janë sot. Ah, sepse sot po. Mos ishin evropian këta skrasuqin. Pra, edhe Rodri dhe Fabio Ruiz i vuri në një pozicion se aty është kyçi i Spanjës. Kemi lidhje drejt për drejt mikun e Alessia Bamit, atë që vjen gjithmonë më entuziast. Ben Manaj. Ben me broma. Direkt nga Londra për Top Arenën. Me broma gjithë, me broma. Më falni që nuk kam lyer flokët me të varë si jemeni, po s'mundet. Ja pra kështu janë tifozët e vërtet, jo. Tifoz me fat. Mirë, unë kuptoj që Emini është me Anglinë, por kollarja më duket si me Spanjën. Nesër është kollarja e Anglisë, kështu që mos e nxit. Ore, dje tha përpara Kapo që demat do i nështrohen natyrë luanëve. Ç'a ndodh në këtë aspektin e mitologjisë? Po të marrin këto botën e zodiakalit. Castro është më i mirë në këtë fushë, po unë jam dakord me Castron që fiton Spanja. Se thuk shumë, pse fillu kështu? Pse e maj del keqe e para ti, ç'është kjo punë? Po sfidoj të këra. Jo, nuk i dal keqe. Çka, o Manush, ti e di që un kam 31 vjet që jetoj në Angli, më shumë se çka kam jetuar në Shqipëri, dhe Anglia për mua është vendi i dytë, ëh. Më kupton shumë drejt, dhe un dua të fitoj absolutisht Anglia nesër për një mënyrë arsye. Por ajo që mua më shqetëson edhe sot, për shembull, un sa jam kthyer nga një ditëlindje edhe me ato krushit e mi anglezën dhe këtë. Po një vetbesim të jashtëzakonshëm që të fitoj nesër Anglia. Ku thon, madje këtu ka filluar, për shkakun i çova Glendit më herët një foto. Aeroporti i dytë më i madh i Londrës nga pesë që ka, Gatwick Airport, terminali të jugut i ka vënë sot në mënyrë të përkohshme emrin Southgate Terminal.
A kupton, tu ka një lloj euforie që ja, ç'e shikoni aty, ka një lloj euforie të jashtëzakonshme dhe un kam qenë në këtë situatë edhe para 3 vjetësh me finalen e Londrës kështu me radhë. Is coming home. Kam përshtypjen që i vetmi ose të vetmi që do vinë në shtëpi do të jenë futbollistë dhe më të lumtur ndoshta do të jenë familjarë dhe gratë futbollistëve. Sepse unë realisht nuk besoj. Shiko, po shikosh disa statistika. Po isha duke ecur me makinë më herë dhe po dëgjoj nga programet më të rëndësishme që kanë këta Talk Sport. Dhe një analist nga ty thoshte me shumë të drejtë, sipas të dhënave, Anglia në këtë kampionat ka pasur zotrimin me një përqindje shumë të vogël, shumë pak, më shumë se Spanja. Por në tentativat për gol Spanja ishte dy fish. Në golat e shënuar Spanja ishte dy fish. Plus jam dakord dhe me analizën e Redit kur vjen puna tek forca e jashtëzakonshme e Yamalit dhe Williams. Dhe unë kam përshtypjen që nëse spanjollët do shënojnë parët, Anglia do të lëshohet për të barazuar dhe ata do të gjejnë shumë hapësira. Dhe unë realisht nuk besoj. Edhe pse po këto skocezët më qan skocezët kanë shumë urrën anglezët aty që janë bërë gjithë tifoz me Spanjën ata, pam sot dhe media në shtypin skocezë që ishte një gazetë në fakt e cila ishte kundër kontarës anglesin, madje i shtonte i shtynte spanjollët që të mundin anglez, po kjo dihet, a kupton, nuk është rivaliteti. Por kur mendon për shembull që Skocia dëshon të largohet nga Britania e Madhe, zgjedhjet e fundit treguan që nacionalistët skocezë humbën jashtëzakonisht shumë, kështu që nuk këto janë okay, ta i natë tifozësh. Madje jo në Anglia me Skocin gjithmonë, këtu është normale që Anglezi thot mundet Skocia dhe Skocia mundet Anglia, kështu që nuk është ndonjë një shëdi e madhe. Gjithsesi atmosfera këtu është shumë elektrizuar, Manush, madje princi William, i cili do të jetë nesër në Olympia Stadion, i ka dërguar një mesazh pak më parë ekipit ku i thot Putin dhe një shtyrë botës se kush jemi neve dhe unë besoj tek ju. Ndërkohë që për Wimbledonin nesër do të jetë princesha Kate, e cila vazhdon të jetë në terapi për kancerin, po ajo do të jetë në finalen mes Alcaraz dhe Djokovic. Super. Atëre, Ben, ne të falenderojmë për këtë lidhje. Unë thua që më premtoj që sido që të shkojë ndeshja nesër ai lidhet prapë me ne. A? Apo jo Ben? Absolutisht. Absolutisht. Shikon, nëse fiton Anglia unë nesër, besoj se do të dal sepse nuk do kem zë, po i kërkoj Alesias të lutet atë veshin e të mërkurë, atë veshin e të mërkurë se ishte fati i madh për Anglinë. Okej. Do mundosh. Jo. Si të themi gjithë fundit. Gocave që moderojnë në Shqipëri mund t'i kërkosh çdo gjë. Pas një herë të veshin një gjë dy herë, kështu që ben një të shtuar. Më ke keq për Anglinë, po është gjithçfat, e ka lekë mami u bi Anglia. Ben Manaj, për të fojmë nga Tirana dhe prit, mosik, me që ti na përmend gjithmonë ato hektolitrat, ja ku e kemi dhe në bokun tonë për të përgëzuar nga distanca. Gëzuar Ben Manaj, dhe shiohet faktën, vetëm që portokez i kemi. Faleminderit për të lidhur. Gëzuar Castro, gëzuar Sinemat. Ale, ja dhe miku jo doli, kështu që vishat fustanit për kurës këto. Lutem, unë ta kem dhe unë një birë, pse nuk kam birë unë? Ju lutem, nëse mund të lejmë. Unë kam dhe të marrësht birën time? Pa tjetër, me shumë qërë. Unë sa jo mere këta që sëshe. Diskriminim, shqiptar, i pa nevojshëm. Moshën e kam bërë. Po ti shiojë me ne zemër dhe të bëfim. Falim derit. Që deshat për përkej që i ka të se ishte mojë në anglisë, për e ta shqipa ta. Jemi të dashur miqë në momente ku përballë Alesi Abamit, i madhi Castro Zizo vjen të tregoj të vërtetat dhe gënjeshtrat e jetës ti. Eja, Castro. Eja, shpejt e shpejt. Me ritmi që na karakterizon dhe që si e vetëm Top Arena. Mirë se vjen Castro në këndin e së vërtetës. Mirë se u gjeta. Je gati të na thuash vërtetat e tua. Dojta di, unë gjithmonë kam thënë vërtetën. Pavarësisht që mendoj që e vërteta sigurisht është shumë relative. Është një vërtet midis ne të dyve, është një vërtet e jotë, e ime dhe një vërtet masive që e shoh. Zëri ton që e konfirmon të vërtetën. Po special, ai zëri vetëm do konfirmon. Kushti është të kemi përgjigjet më të shkurtra që ekzistojnë. Po. A është e vërtetë që ti Castro Zizo i prerë flokët për shkak të një riti satanik? Jo. Thjesht mbolla flokët se më duhet i mbilla se kishë rënë. Okej, zëri konfirmon. Të thash që të vërtetat i di vetëm ai. A është e vërtet që bën punë shtëpie, lan enët, merr pluhurat dhe shkrin frigoriferin një herë në 6 muaj? Jo. Nuk është e vërtet. Një herë në sa muaj? Nuk e shkrin, nuk e bën. Fare? Jo. Edhe kjo nuk më nderon, por nuk e bëj. Okej. Herën e fundit bilez bleva një frigorifer të ri,
pikërisht se nuk dija të bëja këtë gjë, ai ishte në rregull. Zëri, se mos na gënjen. E vërtet. E vërtet, mirë. A është vërtet që projekti Simfonia e Yjeve ka lidhje me yjet e Big Brother? Jo, nuk do të dilte një simfoni nga yjet e Big Brother, për këtë jam i bindur. Do të dilte një material pak turbo folk me pak rock, si vetë mentaliteti shqiptar. Okej, okay, zëri. Gënjeshtër. Gënjeshtër. A është vërtet që futbolli futuristik do të jetë i tillë që kampionatet botërore të luhen me PlayStation? Jo, tamam, me gjithë e thash pak më herët, kam përshtypjen që futbolli si koncept, ky masivitet i bashkëpunimit mes njëri tjetrit për të dhënë këtë lloj forme energjie do të zhduket shumë shpejt. Kështu që ta shijoni sa keni kohë. Dhe... Okej. Okay. E vërtet. E vërtet. A është e vërtet që në podcastin tënd ke dashur t'ia thyesh në kokë mikrofonin një të ftuar sepse të shkatroi nervat? Jo, por e kam menduar për shumë të ftuar. Por nuk e kam bërë asnjëherë. Por e kam menduar shumë herë që ta bëja në fakt. Kush ka qenë ky? Ky fat keq. Okej. Mua më vjen. Mund ta thuash. Mua më vjen, jo, nuk e them dot, po di them që kush vjen te unë, nëse ka i far brumi, del më shumë brum deri në pjekur. Nëse është idiot, do dalim më idiot se ç'është. Okej. Okay. Mirë. A është vërtet se Rita Petro është e ftuara jote e preferuar? Pa diskutim është një ndër të preferuarat e mia, është në top 3-shën e preferuar, është një ndër gratë më të jashtëzakonshme që kemi në qarkullim. Sigurisht e gratë që kemi këtu. Patjetër. E vërtet. A është e vërtet se ti do ta prezantoje më bukur përputhen se sa Megi Pojani? Jo, s'është e vërtet, unë me Megi ngjitem shumë mirë në këtë raport që kemi televiziv jashtë televizionit dhe jam shumë rehat në atë rol që kam. Në atë rol që kam. Të thash, zëri jonë së të beson. A është të vërtet, është pyetja e fundit, se i vetë person që ta kam bledhur është Sara, nusja jote, se më kanë thënë që ajo ti fut këmbët në një këpucë të. Ta shi, e thë një këpucë. E vërtet. E thë një këpucë është shumë, por është ajo ndër të... është ajo një ndër motivet kryesore, një ndër ata njerëzit që kam për këtë njëri unë që unë jam sot. Okej. Okay. Dhe besoj që funksionoj më mirë me veten, me familjen edhe me sistemin. Okej, okay, super. Faleminderit. Nuk kemi nevojë për konfirmim. Faleminderit. Faleminderit Castro. Po standardi, gjëra plazhi, kompania më e mirë sanitare për Castro si do ka venduar mbas saj me një së vërtet. Dëgjoj. Ne kemi kohë me Qore Gjubi hapi diskutimin dhe debatin e pa e mall çfarë Morata kanë. Faktikisht të dyve atyre ju bie fatura në fund kur diçka nuk shkon mirë, Manush, po unë dua të pyes pak Akilin për kë bëni tifo në Shkodër. Si mundesh me pyet një shkodron për këtë bëjnë tifo? Po pra, Gjerman, janë. Gjerman, po, duke qenë se s'keni Gjermanin aty. A, pra, që jemi, dhe që nuk kemi Gjermanin, ne jemi kundër Spanjës, se për shkak të sajt ne ikëm, pa varsi se bërë lojë shumë pise, por e urej të them, por mendoj që Spanja do e fitoj. Qyqë si qeke? Edhe mund të mos ndodhi. Shiko, e bukra këti e kësaj finales, si mas mendimi tim edhe si një djallë që është marrë me futbol disa vite, është bukur sepse në këtë finale do shohim edhe cila nga lojrat o cila nga tipologjit e lojës fiton. Kemi një Angli e cila luan me forcë, gjithmonë futbolli anglez ka qenë shumë i fortë, prandaj lojtarët e dobët në trup kur nuk kanë mujt me qanë Angli, kena dhe një Spanjë e cila është me teknike, me fine në lojën që bënë, edhe këtu do shohim kush do fitoj tani, forca apo finesa në futbol. Po ti je si teknikve, pse bësh? Unë teknik jam. Edhe atë që si e në ekran e në mënyrë teknike, kështu që... A, ja, okej, okay, do me thënë. Kështu që i bjetë jem nga Spanjë, unë, pra. Okay. Jo, jo, që drota Anglia, se mund të surprizoj. Mesaj një interesant që ka marrë Antonella Berisha në të regon live dhe lezon këtu. Manush, nuk të regon si janë sekrete. Po që ishte pra një që të shkrujtë? Po, pyti dikush për ty, Manush. Ma lek, thot ta një kushtë... Emisioni jo të është super ndjekur. Na shkura një linisa, thot ju pan, të dy... dhe na për që apon, po... Dhe thot ma put Manushin shumë dhe dërgon një foto me të dashi. Po qafime për i nisën dhe meritonin. Manushin nuk i ban dyrat për vete kur. Zonja Liriani ka një mardonit e përqafon dhe ti, ti kështë i përqafim, se ku ishtë bëndi përqafimeve? Po, në qofë se i duhet, mund të marim. Një përqafim vjen, edhe nga zonja Liriani. Se janë tjera këto. E mbyllim pjesën. Pjesën tjetër, të tjera surprizën në Top Arena, kështu që këtu ja vlen të qëndroni, çdo minutë me ne.
Jemi ke këndi i merës. Pjesë e tretë, më fakt, morë para doja të dhe një gjë. Kjo Top Arena realisht ka qenë për ne, Meri Sheu, një zbulim i madh, kështu që faleminderit Meri që ke qenë aty. Faleminderit. Është parashikimi i fundit që bëhet. Është ndeshja e radhës Angli-Spanjë. Shpejt e shpejt Meri na fut në gjendje. Dhe të gjithë mendojnë dhe presupozojnë dhe duan të fitojë Spanja sepse ka ato talentet, ato njerëz. Po çfarë? Atëherë Spanjë, renditja është Spanja Anglia apo jo? Bie Spanja të jetë në Britsiap dhe Anglia të jetë në Gafore. Po. Po e dim që Gaforia është në moment të mirë, nuk është në moment të keq, megjithse Jupiteri këtu na favorizon në pikët e Anglisë. Por Spanja udhëhet nga hëna dhe hënën e shikoni me këto vizat e kuqe. Po. Është pak e sfumuar, pak e goditur nga fati ditën e nesërme. Hëna është në akrep, është në një pozicion të vështirë, publiku nuk e di se çdo marri një energji të caktuar, mund të ketë edhe grindje tifozësh. Domethënë mund të kemi edhe sekuenca që nuk do na pëlqej. Por drejt kujt shkojmë? Favorizohet Anglia nga dielli, favorizohet nga afërdita. Pra Anglia ka më shumë favorizime për se përket yjeve se Spanja. Për sa i përket yjeve, unë si astrologe shikoj Anglin, Inglitera. Inglitera me thot Deni Sheu, dhe thëm nga jo ka rëndësi. Por, mos harojmë që në rrethana të caktuara, me situatat të caktuara, me bume talente, shëku e di unë se çfarë, energjia i përket Anglis, por ndoshta Spanja bën atë revolucionin si gjithmonë, take tuke. Ti bëre përshkrimin e dur dhe nesër mbrëmje ne do bëjmë analizën bashkë, kështu që ishte përshkrimi i asaj që do nesër i Meri Sheut Anglis-Spanjë. Faleminderit Meri, jesh shumë e mirë. Ecim pa u mbërkohë në këtë pjesë të Top Arenës, Alesja Bami gjithmonë, me që është dite para futja themi këtë. Sa herë jam unë aty duke bërë kështu punësh, shkruan telefon gjithmonë. Unë e di kujt i shkruan. I shkruan atyre të Kadiut se ka makinën të copë. Kadiu, priteni gocën dhe rregulloni makinën. Po s'u bëni kornace. Super. Hajde. Momenti është i ati dhe vetëm ati. Mission Mignon. Bonsoir. Është një strejtë të drejtje, Manush s'ka, si Manushi nuk ka, është hudër më hudër, është ta mbash dhe s'gje as gje keqe. U qyqa, qa ka ndodh me Lorenz e minimot, tu pestra kula. Qa të ndodhi zemra, kush të pickoj? Pse i bëri plokët është? Këto zë bëjt minion dhe e. Pa jare, minion nuk bëjt a i qa. Një me zje kemi. Atër, dalim shpejt në temë se kam parku tresh, hajde. Atër, Antonella, si jemi të keqin hala? Mirë, titese? Kemi janë 2-3 pyetje shpejta për ty, hajde, flesh. Tani, neve Antonella imi në siklet me ty, Lali. Nuk dim si ta vëmë emrin, personazh publika, stilista, biznesmena, moderator, influencer, ç'a jemi? Un jam pak nga gjitha. Pak nga gjitha. Po. Je si sallat ruse, ke gjitha brenda. Un jam si ato emrat arab që. E mirë. Antonella, pyetja tjetër pa tendencë. Po ku i gjejnë lekët mi drejt që gjele pushime gjithanë në përbot? Ka shumë fiton ti apo ke ndaj fans nga prapa? I marë borç. I merë borç. Po si la, me kësta apo kështu? Varët. Me klerik. Varët, me reklama, me gjëra. Braf, pika, është e dhjë. Është sportive, më përqenë Antonella. Ka shumë intereson për lekë, nuk e di. Antonella, beso ke magjia e? Nuk besoj. Nuk beson? Nuk besoj, më duhet mos besoj që mos më kapi. Se ti po besove qik të kape, ha? Je si Eriola, që qik e besoj, ajo, fapea, me që ime... Mi që jemi të Eriola, të bëjt pytje, kër ki qek emisioni fan club, i ke thënë atyre që i ke thënë Eriola që shko lidhu me Romeo Veshajn. Pse me Romeo dhe jo me nëjë tjetër, apo? Se janë familjarisht të sukses shumë. Ka po ferte, në? E mirë, pra, falindirin shumë, Antonin. Asë gjë. Kalojnë kësë zemra vogëllore. O, ka që ju të ëmë shagushën, saj një që i të bëjt. 2-3 pyetje dhe për ty dhe do ikim. O, Kastrozizo, a përputhet diko këtë sezon të përputhja apo hëngre bukën kotë?
Po nuk kam pas atë qëllim, nuk kam atë qëllim për puthën në fakt, të përputh njerëzit. Ti thjesht isha opinion e shef. Dhe nëse ka diçka të ndodhi gjë po varilesh. Ndodhi po si çyri doli. Si çyri doli. Marrdhënia e të çifit. I pyetje që s'ka lidhje me ty fare. E duron dot erën e alkoolit? Pas 5 vjetësh jo shok. Pas 5 vjetësh e kam lënë. E ke lënë. Po. Je shumë i mirë kështu siç e ke bërë. Bravo. Ka më kimu, mire ti, s'kam pyetje për ty, po për gjatë dorën. Po sa i ri ngele, më si ke një rivës, më qa bëm, qa ha më drejqë. Nisë. Rene si jemi. Mirë si jeti. Po qërë qik me drejqë, qërë qik. Po më bëj qik për të sheshë, më më bëj një qik. Qërë qik me amani. Ta shi, po ty që të desh me i motër që erdhe në Shqipëria, a e di qatë prejtë këtë vënd, apo? Gjërat mira. Gjërat mira të presi? Gjërat mira, gjërat bukra, po. Një pytje tjetër, pa tendenca, a është e vërtet që kopion Megi Pojanin? Pa fund gjithë ditën. E kopion? Po, i shof çdo rrjet sociale dhe inspirohem. Bravo. Ashtë? Kalojnë dhe të mani, se mos në mërzitet. Pa, unë do të bëja kompliment, ase e veshë shumë bukur. Shpan shumë kjo bluza me vira me këto dzicat. Falinderit, zemër. Ta dia që do vishesh e kaq bukur, do vija të vishesh atje ku je veshur ti. Jo, këtu ke lagja vishën. A ti do çfarë? Nuk është një gjë e komplikuar. Tani, Julia. Po, shpi. A e kontrollon të të bisë çfarë bën nëpër Instagram e TikTok e kështu rrjetet sociale? Jo, nuk e kontrolloj. Gënjen. Shiko, jo, e di çfarë bëj, e shoh, jo, jo. Kontroll sociale kontemporane kot tash. Ja kontrolloj, jo, jo, po jo. Kontrolli është fjalë. Kontroll, kur kontrollon dikë edhe pengon. Mirë. Unë e shoh. A je vigjilente? Pa vigjilente kjo është rritur tani, po që po e shoh, po jo e kontrolloj. Mirë, dhe e fundit. Nga shtëpia juaj, kush e ka më shumë qef e glacenon? Rene. Unë. E ke qef më shumë ti? E ka vërtet qef. Vërtet? Po. Për atë lojë që bëri, po më ka pëlqyer. Jashtë lojë nuk mendoj se do afrohesh ashtu. Bravo, shumë e mirë, zemra. Faleminderit. Se si jap dorën shushkave, Mark. Çfarë the? Nuk jap dorën shushkave. Çfarë the? Nuk jap dorën shushkave, mos bëj si gangstere. Çfarë? E kanë shkisha. Shumë bukur në fakt, po të thonë një fjalë më shumë. Jesh shumë i bukur. Po pse do më thuash fjalë më shumë? Unë kam shprehje, pse më zitesh ti? Pse e bën si zhap kot tash? Unë asaj kam shprehje. Shushka zhapa janë shprehjet e mia, ti mos i merr personale. Po projekton veten tënde shpirt prandaj, projekton veten tënde prandaj. Mi mra fik, ai keni të studiuar apo jo, keni shumë? Jo, po i dëgjojnë në vazhdim. Çfarë shoh? Milionë shnitëve të mirë dhe të pranuar si çesh. Ju po të fal. Keni takim në nesër, kam dëgjuar apo jo Milion? Po, kemi finale nesër, do bëhet dami. Nesër publiku ndahet zyrtarisht nga Milioni. Kanon një mbrëmje të bukur. Mirupafshim, mirupafshim. Dhe kujdes makinë. Unë e kam shumë që në personatë që bënda aje ti. Minjoni është unikar në betër. është fantastik. Do doja që adhe Rene, në basi ta njofi më shumë, do e kuptoj. Po, Rene, jeshtë shumë mirë dhe të duan për gjatë këtu. Si ke desi sa të duan. Gjithashtu dhe unë, kemi interesat për bashkë. Jenë në vëndin e duur. E Rela Doqi vjen... Në kape primin dhe këkërkom, me ndonë ti. A të bukuroshen që të nëtuan të ma mërzisin. Reneja me mu. Të vi una, të vi shtia. A një përqafim, një putje, një yulli për të jetë. Qëpaj stili, Manush? Rene, ullur ato, mirë se vjen. Mirë se vjen. Kënaqësi që të kam ekskluzive, le të themi, për të intervist. Ke ardhur në Shqipëri për të futur në industrinë e show biznesit. Cili është qëllimi yt i vërtet? Çfarë do të arrish? Po, qëllimet ndryshojnë me kohë, po momentalisht këtu ku jam jam shumë mirë. Okej, okay, je e kënaqur që je në Shqipëri. Po. Julia Iliriani, që e përshëndes shumë, i shoqja ime që list dhe konsideroja, ka qenë dhe është një ndër aktoret më të njohura në Shqipëri. Cili është filmi saj që ty të ka pëlqyer më shumë? Dëgjoj, them vërtetën, unë vetëm një film i kam parë, Mama Stive. Dhe ka qenë Borxhliu dhe aty më ka pëlqyer më shumë nga të gjitha, se vetëm kam parë në një tek tuk sken në për filma të tjerë, po ai sikur më ka
më ka pëlqyer. Unë kam ndjekur dhe mua më ka pëlqyer Borxhiliu dhe dhimbja e dashurisë. Atë s'është ka bër. Është ajo që thënë një nga ato gocat që thua tërë që jo nuk i kam ndjekur. Po, nuk besoj se ka ndonjë gjë. Rene, çfarë të thot Julia se keni një raport si shoqe me njëra tjetrën për jetën? Çfarë këshillash të jep? Mamaja ime më bombardon me këshilla nga mëngjesi deri në darkë, se dhe un kam shumë pyetje për jetën çaj gjithkohës. Mendoj që Okej, e bëjmë kështu, Julia, çfarë do i thoje sot Renesti? Çfarë këshille do i jepja? Po ta them dhe unë një herë çfarë mendoj që më thot mos e shit karakterin është primaria. Nuk e dëgjova çfarë tha? Mos e shit karakterin. Po, mirë, shiko, këshilla që do t'i jepja unë, në qoftë se Rene do pranonte dhe do dëshironte vërtet të futet në botën e show e televizionit, të ekranit, do t'i thosha që t'i jetë pak, më pak entuziaste. Okej. Okay. Do me thënë, në brëndësin e saj, ti merte gjërat pak më shtruar, me gjitha ajo është goxha e matur, po kaqë. Duke qenë se je dhe shumë virale në TikTok, pa tjetër ka dhe skeptik dhe ato që edhe mund të shkruajnë komente negative se të gjithve në ndonë. Qëfar të thotë Julia për këtë pjesë të... Mos e qaj kokën. Mos e qaj kokën, në mos kokë qartë. Okay. Nëse ti do futeshe në Big Brother, qëfar karte do luaje? Me sherë, me romantë? Do luaja vetveten time në çdo aspekt. Nuk si do që të më vinte çdo gjë. Po. Dhe si është vetvetja jote? Shumë dimensionale. Ashtu si që të kemi pare dhe në rrjetet sociale. Okej, nëse do futeshe, gjithashtu supozojmë, cili do ishte klipi yt i prezantimit, diçka duke qenë se jeni një natyrë shumë kreative, cila do ishte risia për shembull që Rene do si? Një gjë që kam diskutuar se kështu me shoqëri gjithmonë diskutohet, jo po të futeshe ti, jo po të futesha unë, ka qenë unë jetën e përditshme, pavarësisht se mund të paragjykohem, po kam pak gojën e pisët, edhe një nga gjërat që do thoja do ishte më falni nëse më shpëton ndonjë gjë, po nuk ndedhe të dele, kupton? Përderisa do jetë duke qenë vetë të adjote pa tjetër që janë të pashmangshme. I ke shkruar mamas tënde një letër gjatë qëndrimit në Big Brother, tek surpriza që u dha për të, dhe i the që ja dola mban ta paguaj qeran. Ke mbetur ndonjë herë, thua jetër që pa kokër leku në gjep? Po, kështu na një tek ditë, se një nxjerr lekët për veten. Sa mirë një vajzë që punon, kjo është për të duar të rokitur. Cili këngëtar shqiptar është ai që nuk të pëlqen dhe nuk do lidhesh kurr? Po njerëzit duhet të njohësh çik në thellësi, po mendoj që s'do përputhesha. Nuk e di emri pa që po më vjen në kokë është Finemi. Okej. Okay. Po. Po ai personazh publik ose këngëtar me cilin ti do lidheshe? Mbase nuk të pëlqen të kesh një lidhje me personazh publik, por që mund ta thuash që të pëlqen si aparent. Si aparent, të mirë ke plot, me... Plot mirë ka... Po, duke qenë se je vajzë që i thua gjëra... Po, duhet të përmendim pa tjetër një emër? Po, pa tjetër? Me Manushin. Okej. Se Manushin a bëri për ujë të ftohtë. Të pam dje në një dasëm. Tani, atë ngacmuan aty, do një nga krushqit, gana e nusës e dhëndrit. Shikon, ngacmimet janë bërë kaq që normale sa ndonjëherë nuk i vëre, e kupton, kështu që nuk është se... Të ngjiti ndonjëri? Po kështu i piketova një dy, po sërë se ju avara shumë. Okej. Okay. Faleminderit që ishe Rene. Faleminderit. Dhe unë të uroj suksese. Faleminderit. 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 Rene në Cape Prime, ishte mrekullueshme dhe ta them edhe një këshillun. Ajo që i mungon televizionit ton është një Rene siç e ti pas një modifikim, kështu që vazhdo siç e se ju bote. Faleminderit. Është momenti për ta mbyllur këtë pjesë shumë më përpara, mos haroni. Lorenci ka flokët, po ka dhe buzqeshjen sot. Tregoj dhe më të tua. Hollywoodiani Lorenci Nini. A i të parenës. Të gjithë të bimë vendin, në nështë të dëndë të medalëse. Bas pak bëni gati se do ketë super penalti dhe super mbyllje që ndronë me ne.
Pjesa e fundit dashurmiq, aty ku ndahet shapi ke sheqeri. Më përpara, prit pak. Kjo është një dhuratë për Antonela Berishën, sepse merr një lajm. Ajo më tha që ka një vilë të madhe me obor dhe nuk ka me çat luaj. E kam Shkodër, po. Nuk e di ku e ke javë. Ma shqyr. Dhuratë për ty. Shqyr që mora një dhuratë nga Manushi se është kurnant zakonisht. Manushi la të luajmë se u ka puna, më morë vetëm ti dhuratë. Erdhi, erdhi, jo, jo, pisi s'ka mbaruar, s'ka mbaruar. Ju keni një dhuratë shumë të rëndësishme. Doni ti keni flokët si Elesia Bami? Përdori, përdori kremin e saj special. E kanë çam gjithë ditën. Cili është? Ja e dija jo, vo shë ngoqë. Pa shë ngoqë. Bravo, mi afton, nuk ka nëvojë të vërgjit tekstin, se një falenderim ma shkon për vo shë ngoqë që ka bërë këndin e penaltive. Po të shifë një Alesin rrugës, fund një dorë dhe kap një vo shë ngoqën tuaj ke qanë të saj. Penaltin e parë për sot e gjuan. René Refo. Do për fishëm, jë. René, mobilizo. Pa, pa. Gjithë synimi është që të futet tek porta e voqë këra tjenë cenë. O, nuk është atje në mes. Po e burë edhe në mesi, për mirë do ishte, por nuk në thuj ekranin mërë shmirë. Po the dhe lejnë. Do përpishë. E gjitha është morale si fitim. Po. Por. Atë janë 4 birë. Baro njerë, pas të një. Po, do përpishëm. Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një. Edhe një se nuk janë emocionet. Jo me maje. Bravo. Është të god, bravo. Bravo, Antonela. Me këtë. Ti me qëta e gjuash? Me këmë? Okej. Me qëta gjuaj o Manush? Ka i të putë. Kushtë nga ka ngellu? Castro! Unë edhe futbolit. Ma e me i top shkutër, gjullë ma proj top. Castro! Julia! Oh, bo, bo, more Manush. Big mama. Oh, bravo. Ti është pastë. Ti dhe marrë shmimin vetë në rrasë Alesia Bami thotë emrin tëndë. Arpër Sulstarova. Tani nga drove në birë. Arpër Sulstarova. Jo, e mërë shmimin me mëri, Quni. Quni. Atere, me që jemi ke penaltit dhe takimi final, sot maestro ka përgatit një muzikë që ja dedikon, o, o, Kosta, hajde këtu. Në mënyrë të veçantë, Julia Lirianit, dhe René të shofë është ti dhe të gjosh se qa muzike të gjonë të brezion, se do të pëlqej. Afrovi gjithë të i madhe nga Berdi Organgji. Morikone, sa po edhe unë duat të them, kam pas, po? Ishte koncert u vitin 36. U, kjo ishte, po...
Vaj, vaj. No. Po, pasher në vitin 36. Jo, doja të thosha sepse ti më do të dëgjoj Morricone dhe mua kuptua. Unë ishte, kisha idenë Morricone. Dhe doja të thosha që kam pasur fatin të shoh Morriconen në drejtim live në orë me 80 instrument. Instrumentist. Para 4-5 vjetë? Jo, ka qënë diku në vite 2010-2011, nuk jam shumë e sigur, po ka qënë një koncert shumë fenomenal. I ke pa të që do ndërën dhe zdo shqiptar. Julia në Top Arena, falendere! Falendere shumë! Renier në Top Arena, Antonella Berisha, Sur Starova dhe Castro Zizdo, dhe Alessia Babi ju njofton nesër për. Nesër mbroma, finalja e madhe Top Arenas në orën 20:00.